Teuta ka mposhtur në Pallatin e Sportit Ramazan Njala skuadrën e Apollonis dhe ka kaluar në fazën tjetër të Kupës së Shqipërisë. Skuadra vendase dominoi në të gjitha aspektet takimin, duke vazhduar marshimin drejt objektivit që ka për fitimin e këtij trofeu të rëndësishëm. Ndeshja nisi me fjerakët që duke shënuar disa pikë radhazi po linin për shtypjen se vendasit do ta kishin pak më të vështirë të fitonin këtë përballje se sa kishin menduar. Për të mos ndërlikuar situatën mendon Gorea dhe Erik Kops. Gorea provon 2 deri në 3 herë nga distanca për 3 pikë dhe është shumë i sakët, duke kaluar skuadrën e tij në avantazh, avantazh i cili do të rritej gradualisht me kalimin e periodave. Miqt përpiqen të reagojnë me të gjitha mënyrat dhe her pasere ngushtojnë diferencën duke shënuar disa 3 pikësha. Megjithatë, Teuta gradualisht futet në linjën e saj dhe mbyll periodën e parë me 11 pikë diferencë, 29 me 18. Edhe për gjatë periodës së dytë, Teuta vazhdon të thelloj diferencën, ndërsa për spektakël mendon Amerikani shtatlart Erik Kops, i cili me disa zhytje që i shohim vetëm në NBA, i jep të tjera ngjyra ndeshjes. Vendasit mendojnë të avancojnë për para në sulm duke kërkuar thellimin e rezultatit, duke i dhënë pak rëndësi mbrojtjes. Ndërko, fjerakët përfitojnë dhe tentojnë të shënojnë her pasere nga distanca, pasi nga afër, e kishin të pamundur të rezikonin poshtë koshit, sepse lojtarët vendas janë shumë më të gjatë se miqt. Teuta mbyll edhe periodën e dytë duke e thelluar diferencën në 18 pikë, përkatësisht 54 me 36. Në periodën e tretë, miqt që militojnë në kategorinë e parë humbin lojtarin e tyre kryesor dhe dorëzohen pa kushte. Teuta vazhdon të luaj ende me artilerinë rënd, ndërsa distanca thellohej minut pas minute, duke thelluar edhe më tepër diferencën në 32 pikë, pra mbyllin periodën e parafundit 80-48. Duke parë rezultatin i cili nuk kishte asnjë mundësi të ndryshonte, trajneri Dursak largon nga loja titullarët dhe aktivizon elementët e rinj. Pra duke mbyllur periodën e katërt me rezultatin e përgjithshëm 92-59, Teuta kalon në fazën tjetër të Kupës së Shqipërisë, trofe të cilin ka për objektiv ta bëjë të vetin këtë sezon. Në fund të sfidës, trajnerët respektiv dhanë përshtypjet për ndeshjen. Trajneri Apollonis, Odise Profka, tha se ishte i kënaqur me paraqitjen e skuadrës së tij, pasi ishte koshient se përballë kishte një skuadër të mirë organizuar si Teuta, që ishte pretendente në këtë përballje. Ndërsa trajneri i Teutës, Nenić, theksoi se tashmë skuadra e tij po pret kundërshtarin e radhës. Mentaliteti dhe filozofia e ekipit tim është nga humbja duhet fitojmë akoma më shumë, duke ditur dhe cilësitë që ka ekipi Teutës me ekipin modest të ekipit të Fierit. Mendoj se zhvillohet një ndeshje ku të gjithë u kënaqen, tifozët, lojtarët, dy ekipet. Mendoj se u bë një ndeshje e bukur, pavarësisht rezultatit, ajo që ka rëndësi në një ndeshje basketbolli në sport, vetëtiu është kënaqësia e publikut, kënaqësia e lojtarëve, besoj se ja arriti qëllimit. We played the match against the second league team. They are for that. Kjo ndeshje ishte testi jon për të kaluar në hapin tjetër të Kupës së Republikës së Shqipërisë. Dhe ndeshja duke një ndeshje e mirë, rezultati doli mjaft i kënaqshëm. Po, gjithë lojtarët e riu aktivizuan sepse doja që t'i japja ca minuta të lojtarëve të ri që nuk luajnë dhe shumë në kupë, dhe për të respektuar dhe kundërshtarin Apollonis që nuk është janë në të njëjtin nivel. Kaluam një hap më lartë dhe tani jemi akoma më pranë kualifikim, dhe më thënë, akoma më pranë finaleve, presim që kemë kush jetë kundërshtari radhës. Ndërko janë luajtur edhe takimet e tjera të Kupës së Shqipërisë dhe nesër do të hidhet shorti ku skuadrat respektive do të mësojnë kundërshtarët e tyre.